etnografia, momente me pesh historike, apo përditshmëria janë me mira imazhet që mbajnë firmën e çiftit të fotografëve Safete Gjulzade Dokle të shtrira në kohë prej fundit të viteve 30 e fillimit të viteve 80. Një nga fotografitë e para që ka bërë Safeti është fotografia e një vajze që më vonë u bë gruaja e tij dhe u bë bashkëpunëtore e tij gjatë 50 vjetëve të fotografimit. Kudo që shkonte, merrte aparatin me vete, kishte si element të trupit dhe bënte fotografi artistike, fotografi që i pëlqenin. Ndërkohë këto fotografit më masive i bënte Gjulzadja. I madh kishte aparatin fotografik, asnjëherë nuk ka hec pa aparatin krah. Plaçket i pjesë e tij ka qenë aparati. Dhe ka parë nënë me një cep muri atje të duke u shërë që mos ta shifte i dashuri vet. Edhe ka nxjerr aparatin shpejt e shpejt, edhe është kthyer në moment edhe ka nxjerr kokën për ta parë të dashurin e vet. Edhe kjo është e fiksuar në fotografi me kokën e nënës në të. Dhe vazhdimisht i mbatë ka fotografuar këtë dhe është për të çudit, edhe i fakt tjetër që unë kam shumë në fototek, ka shumë fotografi të nënës time. Arkivi gjysmë shekullor i çiftit nga Kuksi përbën një nga koleksionet më të mëdha fotografike, ku nuk mungojnë as personazhe të njohur. Të qarkut pose po, po edhe të politikës edhe të nga Tirana që vinin, me radhë dhe Emre Hoxha e tjerë gjithë të delegacionet që vinin. Është jeta kulturore, gjithë politike, gjithë rrethit Kuksit, nga viti 35, diçka tip, në viti 1970, derisa nëna ime doli në pension. Aty mund të gjesh që nga gërmimet arkeologjike në Qinamak të Kuksit, ku është zbuluar, janë zbuluar gjurmë ilire, e deri në makinën e parë, deri në radion e parë, Radio Kuksi, deri në tullën e parë që është vënë në qytetin e ri, në momentin kur është mbuluar Kuksi i vjetër nga liçeni, pra gjithë jeta e Kuksit është e pasqyruar në këto fotografi. Ky koleksion nga njëherë të kujton atë gjetjen e diamantëve. E them sepse besoj se askush nuk do të çonte në mendje që nga borja Shishtavecit Kuksit ne të kishim një koleksion kaq të jashtëzakonshëm. Trashëgimtarët mendojnë se kjo pasuri duhet i përkasë të gjithë shqiptarve, ndaj ja dhurojnë këtë të premte Muzeut Kombëtar të Fotografisë Marubi. Janë dhuruar 841 rull filma që kanë 19458 negativ. Plus edhe të formatit 3x4, janë 113 formatit 6x9, janë rreth 9000 sa fotografi të stampuara, ose më thënë 39 albume. Nga ato 39 albume, gjitha janë të ndara si pas institucioneve, ndërmarjeve të ndryshme, bifjala. Komiteti Ekzekutiv, Komiteti Partisë, Sharra, Komunali, atyre, Arsimi, Sportit, të gjitha janë të ndara dhe të me regjistin për katës që ka marrë shënimit të gjitha babë. Mendoj që dy gjëra e kanë bërë këtë pasuri, këtë fototek që tashmë i jepet për publikun shqiptar në përmjet Muzeut Marubi. E ato dy gjëra janë pasioni i jashtëzakonshëm i Safetit dhe puna e palodhur e Gjulzades. Është e rrallë historia e Safetit, që si shtregojnë të afërmit e mori aparatin në dorë që në vitet 30, kur ishte në të 13-at e tij, në pamundësi zgjedhjesh, zhvillonte fotografin me dritën e diellit e i tregonte të gjithëve përmes imazhit, jo vetëm Kuksin ku jetonte, por të gjithë Verilindjen e madje edhe ç'ndodhte për të saj. Kemi pas të shpia edhe laboratorin e ngritur nga i matë, komplet të dhomën e erët që quët, e ka pas të ndërtuar komplet të gjitha veglat, gjitha pajisit me duart e vete. Dhe 3-4 objekte të kësaj, të këti laboratorit, sot janë ndërzuar edhe Muzeut Kombëtar të Marubit. Dhe kanë qenë ato fotot që të paktën juve i konsideroni si më të rëndësishme që kanë fotografuar prindrit tuaj? Është kjo fotografia gjyshës, është një fotografi që kanë bë i madh që ka bë me dy prindit e vet, është komplet në dhomë të pandryshim, ka arrit të bëj fotografi në pandryshim, mas pak ndryshim, edhe janë disa fotografi tjera familjare në përdarsma, në për të ose bepet ndryshme. Ka qenë shumë i dhanon, si gjithë fotografët tjerë, për të bë fotografi masive me shumë njerës. Por shemë mua më bënd të përshtypje që unë kam shkuar në shumë vende,
në shumë vende. Dhe man, puna ime më ka bërë që të shkojnë në shumë vende dhe në festat e qlirimit të shumë rrethëve të Shqipërisë. Dhe kam pa fotografi, kam pa dëshmorë, emra dëshmorë është pa fotografi. Ndërkohë në Kukës janë shumë nga dëshmorët, janë me fotografi. Pse? Sepse ishin shok lufte me Safetin dhe a i edhe në atë kohë i fotografonte. Dhe pastaj një pjesë për tyre ranë për lirinë e Shqipërisë dhe Safeti kishte edhe fotografinë e tyre. Pra, po them, që nga lufta e gjdo gjë që farë ka ndodhur më tej në Kukës, gjdo ngjarje e vogël apo e madhe, është fiksuar në fotografit e qiftit Dokle. Nuk ka qenë lehtë për fëmijët që këtë trashëgimi ta ruanin deri në ditët e sotme. Kjo fototek fillimisht i është dhuruar që në vitin 1984 Muzeut të Kukësit, por atje u keq trajtua dhe mbi 2000 filma kanë humbur. Madje i biri i Safetit Ramadani, kur është prishur muzeu, u prish muzeu dhe u bë xhami, ka shku atje dhe i ka gjetur në përkosha plerash filmat e hedhur. Dhe atëherë ka fillu një punë nga e para për të grumbulluar gjithë të pasuri dhe tani dhe ka shpëtuar mbi 20.000 filma. Kam ca vitet që në 82-shin që merrem me këto, dhe nga viti 2014 e këtej jam marrë me digitalizimin e gjithë kësaj fototeke. Është digitalizuar e gjitha? Jo, mbi 50% dhe gjithë shënimet e timati janë digitalizuar dhe sot janë në muzeun e Marubit. Në vitin 2023 ne e kena planifikuar që disa prej ekspozitave që do të zhvillojmë në muzeun Marubi, njëra do t'i dedikohet pikërisht dhurimit të koleksioneve fotografike që nga 2015. Pra konkretisht fotografëve Mehmete Osman Kalfa, fotografit Pirë Mosi dhe së fundit të qifti Dokle, pra Safetë Gjullizate Dokle, i cili është edhe një koleksion jashtëzakonshëm. Në DNA-n tim është koleksioni më i madh i dhuruar pas viteve 90 një institucionit të shtetit tonë. E me gjitha të, ky koleksion tani më duket se ka gjetur udhën e vetë, e Safeti me Gjullizaten prehen të qetë. Dhe në që moshe vazhduan fotografinë? Deri sa kanë vdekur. Pra nuk e kanë lënë deri ditën e fundit. Edhe Safeti, edhe Gjullizate. Dhe të tyre sot prejnë këtu në Tiranë, të dy bashkë janë në gjithë me njëri tjetrin.